ne me listat hapura. Shqiptarët që janë dëbuar të na gjykojnë ne. Mbaroj koha, zoti Alibe, mbaroj koha. Zoti Basha, ju lutem. Po pra është zoti Basha, jeni ju mbas zotit Basha. Po ndjek radhën që kam në ekran. A ju lutem tash se folët dy herë folët për të njëjtën çështje. Përfundohet, përfundohet. 30 sekonda. Që shqiptarët ta kuptojnë se pse sot ka një paqe të rrem, një qetësi, ka vetëm një emrus për bashkët. Frika. Frika nga drejtësia, frika nga qytetarët. Prandaj po ju them, si ka mundësi që ky parlament të shndrohet në parlamentin e frikës? Deputet të frikës, i shmangeni drejtësisë, i shmangeni qytetarëve. Këtë do duhet bëni, këtë kemi kërkuar ne. Shumë faleminderit zonje, peqë nuk ndeza plakatane, po jo.